Live from Tirana. Live from Tirana. Paketoj gjithë mrokullat dhe shko, thot Kate Burns dhe Sam Smith. Tani më nuk jam vetëm, kam një mysafire që po si të themi që e dua shumë, se e kemi patëm një shthurje para dy javë bëngë, po ja, so një. Ju deshuskujem tek klipi më i ri një këngëtare. Edhe themi, edhe ke krijuar këtë klip Ronelës. Ne të dëgjojmë të gjitha. Ashtu dhe. Tani Anja mund ta xhirosh atë storyn që se ndërkohë që ne flasim, Anja bën story. Për Top Albanian. Jam këtu me... bërë gati e të... nuk do të bësh më nërë. Oke, okay, bëjmë serios tani. Jam me Enxhi Valterin. Do thoni ku e kam gjuar këte, emër shumë emër e gjuar. Fashioniste po, stiliste po, nuk e di, dizajnere po, çdo tjetër më, blogere po. Po punoj se shtetit. Të gjitha nga pak. Në fakt, Enxhi, sot do të kemi për një temë që vlen të diskutohet, se jemi prag verë, mirëfillin në verë, do të flasim pak se si duhet vishemi, çfarë duhet kombinojmë, çfarë janë trendet e fundit dhe të tjerë, ngjyrat ku dëgjojmë se çfarë. Po për këtë bibilos Enxhi, unë thjesht do të dëgjoj dhe do mbaj. Po japim ca këshilla sot për gjithë ata që ne dëgjojmë, kështu që e para njëherë si i ke marrë dhënë me këtë vapën. Mirë, përpiqem dashmang ose ikim pishin edhe në plazh ose jam në shtëpi në makinë me ato punët e mia, nuk ekspozohem. Sa i përket të veshurit në këtë vapë ku ti nuk e di si të projektohesh. Në mëngjes duhet vishesh sa më freskët, pastaj në dark çoku fryn në fllad të çuditshëm. Pak edhe sikur ekziston ajo mundësia që të ftohesh pak. E vërtet. Në fakt në stinën e verës, nëse flasim për materialet, ato më të rëndësishmet që ne na mbajnë dhe më komod dhe më praktik që mos kemi këtë vapën, le të themi që është materiali lino që është perfekt dhe ideali, por mbase jo të gjithë ose të paktën flas për vajzat që unë influencoj, ndoshta nuk e kanë të gjitha në stilin e tyre, por themi që janë gjërat sa më minimaliste ose sa më oversize. Pra, nëse ne kemi gjërat shumë oversize, është na mban shumë më komode dhe më praktike sesa një veshje shumë e ngushtë që do na vaposi, le të themi, ose pastaj janë këto kurrizi ekspozuar, janë këto gjërat që kemi në gocat pak qef në verë, dhe normalisht ato na mbajnë çik më freskë. Sa i përket po themi asaj që mund ta quajmë stilit të veshurit veror, çfarë nën kupton? Mirëfilli stili veror ose stili po themi stinor i të veshurit. Fillimisht dua të them që stili është individual dhe sado trendet dalin apo në çfarëdo lloj stine që ti jemi, nuk ka lidhje, është individual. Mund të dalin shumë trende, po ti nuk do të thënë që do përshtatesh me të gjitha. Fillimisht duhet të jesh shumë rahat, të dish ta mbash veshjen dhe pastaj të përqafosh të trendet që janë këto detajet që bëjnë atë diferencën. Por ka vajza që e gjejnë veten shumë te stili oversize. Ka vajza që e gjejnë veten te stilin çik më sensual. Gjithmonë varet, pra thash është individual, por e rëndësishme është që ne të dim ta mbajmë veshën, të dim ta përcjellim diçka dhe veshja është karakter në funditës. Kështu që Enxhi, nëse bën po themi një rezume të këtij 5 vjeçari të fundit, se mua më pëlqen shpesh të krahasoj periudhën e 5 vjeçareve. Po flasim për verë, meqense jemi këtu. Si ka evoluar të veshurit në verë? Nga vajzat përgjithsisht, po dhe nga djemë se jo, ka një farë tendence, apo nuk e di qëfar është një farisie që ka sjell evolimi që ofte dhe... Teknologjia, rritë sociale, të gjitha këto, në fakt pra, ka një progres. Pra, më faj që të ndërpres, unë për shëmbull shoh shpesh motive florale që janë shtuar. Në të veshurit. Të paktën këto dy vitet e fundit, apo jo? Është e vërtet, por unë do them këtë që ndoshta nga mediat sociale, ndoshta nga teknologjia, nga mundësia që ne kemi për ta marrë informacionin sa më shpejt, ka një progres të frikshëm për mirë, pozitiv, nga femrat, por edhe nga meshkujt shumë. Nëse marrim një 5 vjeçar apo dhe pak më larg, meshkujt nuk e kishin këtë tendencën për të qenë kaq in, kaq stil. Ndërkohë sot në 2022-shin ne shikojmë meshkuj që janë shumë stylish, nuk kanë asnjë diferencë nga meshkujt në Instagram, qoftë në Paris, qoftë në New York, pra në çdo vend të botës. Kemi një progres, kemi një mendjehapësi për të qenë rehat me veten, për të gjetur veten dhe çfarë stilin e na përket. Mendoj që kjo është një gjë shumë pozitive. Normalisht Instagrami ka bërë të veten dhe është shumë vizionar dhe na ndihmon na hap ato horizontin për të gjetur veten. Megjithatë, mendoj që është shumë pozitive dhe me përhapjen e blogereve dhe me rrjetet sociale që i bën publik influencers, të gjitha këto neve na motivojnë, na influencojnë që neve të jemi një hap më in, si më thon, me të veshurit bukur në një farë mënyrë. Vjen tani Take It Back nga Jeuni, e lam tek biseda mbi trendet, po themi verore, veshjet e tjera e tjera. Po Enxhi, çfarë ngjyrash janë në modë këtë vit? Në këtë verën tonë përcëlluese, ose të paktën në optikën tënde, çfarë do të vishte Enxhi përgjithsisht këtë vit?
këtë verë? Në fakt, nëse flasim për trendet, janë akoma shumë i ngjyrat, kontrastet e forta, ajo pink Valentino, portokalli shumë e fortë, ose të gjitha ngjyrat, është një ngjyrë po monokrom, mm-hmm. pra me nuanca të ndryshme. Por unë duke qenë se jam lodhur, kam parë shumë edhe vjet dhe më shpërsëritur kaq shumë, jam këtë verë totalisht neutrale, bardh, bezh, e zezë ndoshta. Por nuk dua të shoh më pink. Në je një pastel i lehtë. Jam një pastel i lehtë, po. Do të vendos në disa situata dhe dua të më përgjigjesh me ngjyrë dhe me lloj, po themi veshje apo okay, jo se çfarë. Okej, po, nice, më thuaj. Jam një mëngjes dhe kam një takim pune, por nuk dua të, po themi të ngarkohem tepër. Çfarë do më sugjeroje për të veshur? A për ty? Për mua, po, kur them un po futem tani edhe në petkun e vajzave apo okay. djemve, nuk ka rëndësi. Thjesht okay. gjykoje ti si të duash. Atëherë fillimisht, duke qenë se jemi në verë dhe shumë mm-hmm. vap, duhet veshim një gjë që është shumë praktike, shumë rehatshme, shumë brenda kornizës për të përshtatur seriozitetit të një interviste pune, mm-hmm. dhe nuk është puna sa kë ke përballë, është puna për të vlerësuar dhe për të respektuar atë gjën që ti po shkon. Edhe ti je brenda asaj kornizës. Por rëndësishme është kjo. Lexova një studim para disa ditësh ku thuaj që ngjyrat kafe, bezh dhe e kuqe nuk ishin shumë të përshtatshme nuk për janë, për, për takimet e para. Nuk janë, është vërtet. Nga ana psikologjike nuk është shumë e përshtatshme, duke qenë se e kuqja është një ngjyrë që bie shumë në sy, mm-hmm. mund të jetë një ngjyrë që ndoshta është pak provokuese dhe nuk është se është shumë e këshillueshme, por mm-hmm. ngjyrat neutrale nuk është se nuk janë, e zeza gjithmonë të tregon më me karakter, më mm-hmm. Më me potencial, më me ambicie, nuk e di pse t'jep një gjë si misterioze dhe personi që t'ka përballë, që po ti interviston, është nga ana psikologjike kjo, ka të kuriozitetin për të ditur se ç'a do thuash ti tani. Mm-hmm. I duket se një njeri nuk e di pse të vlerëson më shumë sikur ke çik më shumë bagazh. Po sepse parimisht me të drejtë ti ke vetëm qafën dhe kokën të zbuluar, si më thën. Pjesa tjetër është all in black. Edhe është më mister, është më kuriozitet, është më vdestën. Unë them shpesh se zeza është ngjyra ime, pa çka se sodhja më jeshile, po gjithsesi. E çon cika kjo. Është gjëra vogla. Jam në një drek familjare. Në një drek familjare është shumë e rëndësishme, si thash, jemi shumë rahat. Por në varet në tipi, unë për shumull jam kështu tip që vesh taka gjithmonë, më pëlqen mm-hmm. shumë e dashuroj. Gjithmonë varet edhe nga vendi, nëse ne jemi në një restorant shik, pse jo mos i veshim dhe takat në drek, por taka që përshtaten me orarin, ha? Një fustan mbase, një kostum, kostumi është gjithmonë, nuk e di sikur nuk të lë kur në balt. Mbase një këmish, mbase një palxhinse, gjithmonë duke përshtatur me vendin, me seriozitetin apo me diversitetin që mund të ketë restoranti mm-hmm. apo njerëzit që po shkojmë. Jam në një drek me shoqërinë, po duhet bind sy, më thon drejtën. Mm, një fustan me kurrizin për jashtë, që mund të jetë shumë sensual, mm-hmm. Absolutisht jo shumë i ekspozuar, mjafton të jetë vetëm kurrizi. Dhe jo vetëm që je it girl, jo vetëm që gërën në sy, por mm-hmm. i ke bërë gjithë. E morë vëmendjen, qëllimin e arrita. Dua nuk ka rëndësi veshja më tepër se sa ngjyra, mm-hmm. por edhe po themi materiali i copës për të dukur sa më trend këtë verë apo nuk e di për të kthyer sa më shumë koka këtë verë. Atëherë për të kthyer sa më shumë koka mund të themi një portokalli e fortë ose ky pink Valentino që përdora mm-hmm. pak më përpara, një kostum lino, pantallona të gjëra që shkelin tokën dhe ti mm-hmm. të rrej zvarri them un, edhe një këmishë super oversize, të gjerë, të lirshme dhe sa aksesor, patjetër që rrugëve të Tiranës. Ashtu dhe more vëmendje. More. Jam në një mbrëmje gala. Mm. Nuk du të vishem si nuse Ferizaj, me gjithë respektin për nuse dhe Ferizaj. Respekt e përshëndesim gjithë nuset që kanë dasëm këtë. To plasë më vapa ty e të mërshme. Por duhet të kem një gjë shik, por tjetë me stil verë, për alla summer, si me thënë, tjetë një gjë verore, të vi er krip deti, ku dihun, er temperaturën zetë. Atëherë, për pjesën që mund të vi er krip deti, mund të lozim pak me flokët. Me make-upin, për shumë okay. mund t'i bëjmë flokët si të lagura, sikur sa kemi dalë nga deti, është ai kaçurreli si është shumë i rregull. Mm-hmm. Kurse për sa i përket veshjes, nuk duam një gjë të ngarkuar që të ngjajmë si një nuse old fashion, po themun. Mbasi një gjë satin, shumë minimaliste, shumë të thjeshtë, mm-hmm. Alla Chanel, në stil jo në brand, nuk është çështje brendi, është çështje stili. Dhe mbasi një gjë kaq fine, një paldoreza shumë të holla. Dhe kur je brenda asaj kornizës nuk je ekstra, por je minimaliste, mm-hmm. sensuale, e thjeshtë, por prapë je shik dhe bukur, je on top, e rëmbeve dhe mëndjen. Duhet të dukem serioze, por njëkohësisht të kem një diçka verore që më karakterizon. Atëherë, mund të kemi një kostum, të çfarë lloj materiali, mm-hmm. mjafton që të jetë materiali lehtë dhe mos na mbaj shumë vallë, edhe mund të lëvizim aksesorët, për shembull mund ta veshim një palsandale me ripa. Të bëja të kontrastin që nuk mm-hmm. është të thënë, pra nuk i shkon mendja çdo kujt, sepse në fakt dy vitet e fundit që po flasim
të jesh në modë është të bësh mix and match. E vërtet. Kështu që nëse ti vesh një pelë sandale dhe një kostum të gjerë, je in, je verore, po je dhe serioze. Edhe në rume, respektume, gjerë në detaj. Si i ke marrë dhënë me vipat? Nuk e di sa i ndjek, flas për këta shqiptarët. I ndjek, pa tjetër, kam si të favorit të mi. Kush po mban highlightin si më verori në stil, ose më veroria në stil, të paktën për këtë periudhë sa kemi tani maj qershor? Atëherë, për pjesën e veshjes, do përmendet Dafina Zeqirin. Mendoj që dhe Rai Strefi gjithmonë ka sjell risi dhe është domethënë personazh që dihet vishet, pavarësisht se nuk mund të përqafoja si stil, por është personazh Cezarit, çai takon Cezarit, çala me gocën domethënë. Gjithashtu mendoj do veçoja Elvanën, do veçoja dhuratën. Më pëlqejnë, do më thonë gjërat që zjedhin. Pa tjetër që dhe Ronela e atin, se e vesh Niko Komani zemra ime. E ka të shmëndur atë Ronel, pa, pa. Që... Jo, vetëm që ka të shmëndur Ronelën, për Ronela është vajzë me guxim, që gjithmonë ka guxuar e rrisi, edhe sjellat, pse t'jesh normale, do më thonë. E si, si dalohet, se ne të dy jemi po e vërtet, e vërtet, shoqënia Ronelës. Jo, kjo nuk ishte kështu me hatë. Kjo ishte për hatë shoqënie, kjo ishte... Po, dieta është taksative. Jo, unë them në tavolinë, dhe ku nuk gjirohem, kështu që... E di çfarë kam vënë re për shembull nga VIP-at, Gjensila, po zgjedh të sjellë pastërtim këtë vit. E ke vënë re është? Pa, nuk është shumë e ndërkuar, është duket ajo diferenca direkt. Është neutrale pak a shumë. Është neutrale, është më minimaliste, ndryshe nga vitet e kaluara që ka sjell një stil dhe më retro, në disa nga klipet e saj ka pas shumë ngjyra. Mendoj që Gjensila ka një progres në stil, më pëlqen. Ka bërë super linja, bravo i qoftë, hallalle kjo goci, e bër super yll. Dhe mendoj që më pëlqen. Edhe normalisht është dhe shija Kselës, unë Kselën e njoh. Edhe e vlerësoj shumë, domethënë si stilista, por që mendoj që i rri shumë mirë dhe nuk duhet largohet shumë nga ky stili, pa përveç linjave që ka bërë. Mendoj që i rrin më shumë stili lirshëm. Edhe ky stili pak më oversize, sesa i stili shumë i ngushtë që kemi alla Kim Kardashian 2015. Më duket shumë stil Pinterest ky Gjensilës. Dhe ke parasysh ato fotot e Pinterestit që janë të bukur kompozuara. Janë gjithmonë perfekte, janë shumë pa asnjë gabim, janë gjithë detajet bukur dhe fix perfekte. Muan pëlqen. Cili është ai personazh për ta përmbyllur që po të vel shumë, nuk e di nga veshjet apo çoftë nga paraqitja ose po gabon, si më thon, sipas teje gjithmonë me si qesh. E ka listën s'ka fund. Po emra s'do përmend, nuk bëhet fjalë, po që ka patjetër vajza dhe këngëtare, jo vetëm moderatore, vajza që janë personazhe publike që bëjnë gabime, le të themi, sipas gjykimit tim, se mbase në sytë atyre ato janë shumë bukur. Patjetër. Por në gjykimin tim unë mendoj që ka goca që bën gabim, po duhet më pa gotën gjithsesi plot, duhet ta shikojmë që gocat po bën progres, po paguajnë stilistë dhe kuratori imazhi që është duhet bër kulturë kjo gjëja, nuk kemi pse e nënvlerësojmë, se ka shumë VIP-a që akoma se kanë kulturë këtë gjë dhe thon unë vishem vet, unë ditë vishem, bashkunoj me ca dyqane dhe jam në rregull. Mendoj që është respekt për veten edhe vlerësim të merresh me kuratori imazhi, me profesionist të stilit dhe të veshjes, duke qenë se ti kështu tregon respekt për figurën që ti po përcjell në mëse e vërtet. Për ta përmbyllur yll, çfarë do të kemi së shpejti nga Enxhi? Kur do ja dëgjojmë zërin? Nuk e di, ku do shpërthej Enxhi? Çfarë po gatuan Enxhi Valteri? Enxhi pas një periudhe eksplorimi dhe eksperienca është ndryshme, jo vetëm në televizion, por edhe në fushën time. Dhe jo vetëm në fushën time, por edhe në administratë apo diçka që ndoshta nuk më karakterizon shumë. Së shpejti do vi me një koleksion. Okej. Okay. Dhe me një website, pra diçka jo të vogël, jo thjesht një faqe Instagrami. Që nuk do jetë vetëm në Shqipëri, të paktën këto janë goals, këto aspiratat. Janë qëllimet, aspiratat. Dhe shpresoj shumë t'ja daj. Besoj që po, unë do punoj fort edhe të paktën e di që përçmëritë do janë shumë ndaja dhe do arrim diku rrugës. Pastaj vetëm duke u ngjit, po. Patjetër. Mbase nuk e arrim majën, po arrim diçka. E rëndësishme është që gjithmonë përçmëritë janë ndaja dhe pastaj nuk je kurrë u ndenjur, nuk je duke numëruar në vend, po. Ja, pra, e dham edhe mesazhin me planin e së ardhmes. Enxhi Valteri ishte në Top Albania Radio. Faleminderit shumë yll që më sheqerose studion. Faleminderit ty, je shumë pozitiv dhe je shumë cool, ishte kënaqësi. Vjen tani me laqe nga Fifi dhe Tuna. Un po zgjedh them Tuna në këtë rast. A le ty Fifin si thua? Po hajde se e kemi. Me lagje, pas pak Shela Haxhiraj. Live from Tirana.